Sonde në Kafe Ëndrën do keni mundësi të ndiqni një intervist me, mund themi, kritiken e letërsisë, redaktorën e librave, si dhe kryetaren e klubit Derada, vetë fjalë për zonjën Zyrafete Shala, për të kuptuar më shumë rreth bashkëbisedimit ton e ndjekim intervistën. Zonja Zyrafete, faleminderit që pranuat ftesën, është nder dhe knasi për mua. Faleminderit edhe juve, Rutina. Edhe ju përgëzoj për këtë emision, për vullnetin që keni për ta realizuar këtë emision, ka që të mirë. E vlerësojmë shumë. Në emisionin Kafe Ëndrën, gjithmonë, ka një vend të veçantë, mund themi letërsia, dhe mund themi gjithë shkrimet e bukura, që trajtohen në mënyrën më të mirë të mundshme, sepse arti i bukur i fjalës pa tjetër që meriton një vlerësim si në media, ashtu edhe në jetën tonë të përdeshme. Kështu që keni qenë një personazh mjaft adekuat për të biseduar dhe folur për letërsi në përgjithësi. Shpresoj që do t'i përmbushë ato pritshmëritë. E besoj shumë faktin. Dalim tek letërsia. Ju jeni edhe kritike e letërsisë, kështu që a mund të na tregoni, mund themi, gjithë fillesat e dashurisë tënde për librin dhe mund themi letërsinë në përgjithësi. Si të them, kjo lidhja ime me letërsinë ka filluar shumë herët. Zakonisht të gjithë ata që kanë një profesion edhe që ndjekin ato me pasion, i kanë lidhjet shumë të hershme. Punë e kam pas këtë kureshtjen për të lexu para moshës shkollore. Do të thotë diku 3 vite para se të filloj të shkoj në klasë të parë, kam filluar të lexoj edhe më kujtohet edhe libri i parë që kam lexu si libër të tërë ka qenë Qelësi i Arti, Hajrul Qinakut. Prej aty hyra në të botën magjike të librit. Mirë po, pastaj rrugtimi im ka qenë me një trajektore pak më e veçantë, sepse ne kemi jetu në një kohë kur nuk ka pasur mjaftë këshillues që të na udhëzojnë për profesionin e mëtejmë. E vërtetë. Dhe zakonisht në nxënësit e mirë orientoheshin ose në mjekësinë, shkencat mjekësisë, ose në drejtime tjera, fakultetit teknik këtu, edhe unë e bërë atë kapim. Edhe pse doja letërsinë, unë orientova nga mjekësia. Dhe ajo më mori një kohë, bukur të gjatë, edhe pse aty arrita sukses, vitin e parë, 2, 3, dhe më vonë e kuptova që nuk jam në rrugën e duhur. Jo pse nuk po arrija sukses, po thjesht pse unë nuk po ndihesha e përmbushur nga ato që po lexoja. Lexoja tërë ditën anatomi, mësoja, edhe në mbrëmje, merrja, lexoja romane ose poezi, për ta motivu veten, për t'i dhënë vetës forcë që ta përballoj një ditë tjetër të leximit. Dhe u desh një kohë mjaft të gjatë që të vendosi, t'i them vetës, ndalu këto se më mirë është të kthehesh se të vazhdosh të rjetën në një rrugë që nuk është rruga jote. Edhe u ktheva nga letërsia, u mora me studimin e letërsisë, edhe studimet master, dhe aty pastaj e pash që e kam bërë hapin e duhur, sepse çdo gjë që lexoja në letërsi nuk e merrja si obligim. Ajo ishte thjesht një çështje që po i shijoja më shumë te. Dhe drejtimi që unë e kam kryer në master ka qenë drejtim shkencor, do të thotë për studimin e veprave letrare, analizën e tyre. Dhe atë tash po e bëj, thjesht po e shijoj edhe atë kënaqësinë të lexuarit, njohjes me autor tanë dhe tuaj, por edhe atë që përpiqem të ofroj një mënyrë të komunikimit mes lexuesit dhe autorit, se shpesh çdo lexues nuk mund ta ketë atë formimin që ta kuptoj një vepër letrare si duhet, edhe ato që unë shkruaj për një libër i orientoj nga ajo që tjenë si një ugur lidhësen mes lexuesit dhe autorit. Mund themi, është mëse e ditur që mjekësia dhe letërsia janë dy botë krejtë të kundërta,
por ndoshta edhe fakti që ju në atë kohë zgjodhët mjekësinë ndikon ndoshta në rrethonat dhe në gjithë situatat që kanë qenë, mund të themi, të pranishme gjatë asaj kohe, kështu që besoj që ju prapë jeni drejtuar rreth, mund të themi, dëshirës suaj të madhe për letërsinë, kështu që keni gjetur prapë rrugën, edhe pse zgjodhët një rrugë krejtësisht të ndryshme, ju kthyet në rrugën e drejtë ndoshta për gjithë dëshirën që ju keni pasur për letërsinë. Po, dhe sa do vonë, mendoj që është shumë e rëndësi që njeri ju të kthehet aty ku i flenë më shumë zemra, ku ndjehet më mirë, ku ndjehet vetë vetë, ja. Më mirë vonë se sa kur, kështu që ka qenë kjo, besoj, motoja juaj për të vazhduar për letërsinë. Ju jeni edhe redaktore e librave, mund themi ju analizoni edhe vepra të mëdha, mund themi të shkrimtarëve tanë, por dhe të huaj. Kështu që sa bukur është të analizosh në për reshta, në për fjallë, në për, mund themi, botën unike të se cili do shkrimtar dhe autor, analizën dhe përmbledhjen e veprave ose paragrafeve të shkruar. Po, nuk është shumë e thjeshtë kjo, sidomos në ambientin tonë, të jesh tamam profesioniste i kësaj lëmije, nuk është e lehtë sepse ti duhesh shpesh të thuash edhe kur ti sjellin dorëshkrimet për botem, si që më ndodhë të klubit e rada që na i sjellin, ti duhet të thuash që jo, ende nuk ka arritur këj dorëshkrim në nivelin që duhet të botohet. Edhe tek një njerëzit nuk janë të gatshëm të pranojnë këtë fakt. Po flasë, dëmë thëtë, për këtë anë të punës që lidhet me aktualitetin, me rrethonat në cilat ne po veprojmë si shoqëri. Ata nuk e di, se cili mendonë që libri ti do tjetë një kryevepër, ndërkohë që ai që merët me vlerësimin e tyre, kur ti lexon ndoshta tërë ditën, lexon gjigant letërsis botërore, i lexon ata që as shekujt nuk kanë arritur të ja humbin emrin e veprën, edhe tash ti, po, dhe tash kthehesh e lexon një dorëshkrim që është, mos them solid, po ndoshta edhe nëntë, tetë, dhe të atë një formulemi thjesht që se cili njëri që e kry një shkollë filore dhe të mesme duhet di ta formuloj ashtu, dhe ti tash ke dëshirë që ti tregosh që nuk ka nevoj të ngutët me botimin, por duhet të lexoj më shumë, të thellohet, të krijoj një filozofi të vetën të të shkruarit, ata njerëzit, si të theme, krijoj një loj urrejtje, përse nuk po pranohet, edhe unë mendoj që pikrisht kjo, të më thotë, të mos lezimi mjaftushëm nga shtresat e ndryshme të shoqërisë, në hasil në një pik që tash shumë shpesh unë i vrej njerëzit që e përdurin me humor kur flasin për librat, ose është bërë, si të them, është degraduë dhe vetë librin, ndërko që du tjetë ai vlera më e lartë në të hierarkin e vlerave që ne i kemi si qenë një njerëzore. Ndërko që kur lexon ata autorët e mëdhenjë, ti është mendoj që kam dëshirë të jetoj gjatë vetëm të lexoj sa më shumë të jem në kontakt do të thot me ato mendime briljante që në një farë mënyre të bëjnë edhe jetën më të lehtë. Sepse në për ato sfidat e ndryshme tjetës që ne kalojmë, në kujtohen, deshëm, zdeshëm, në kujtohen momente nga ato libra, mendimet të tyre dhe thjesht i përballojmë më lehtë çfarë do vështirësi që kemi. Unë e kam vetë informacionin që ju lexoni shumë, edhe mund të themi njihni botën e bukur të leximit, nga që është një botë unike dhe mahnitshme, sepse njeriu vetëm nëpërmjet leximit ka aftësin të uthtoj, mund të themi, nëpër ngjarje të ndryshme dhe të përqafoj, mund të themi, kritere, ndoshta dhe
për fytyrime të ndryshme. Kështu që a mund të dalim tek autori juaj i preferuar, edhe ndoshta një propozim edhe për të gjithë ata që na ndjekin. Është shumë e vështirë përgjigjem këtë pyetje, zakonisht sa herë ka ndodhur të ma bëjnë, qoftë në intervista të tilla ose edhe në biseda me njerëzit. Është shumë vështirë të dallohet vetëm një krijues. Një grup ndoshta. Po, unë e preferoj më tepër letërsinë e huaj. Ndoshta pse në kohën kur kemi qenë në nxënës, më tepër na kanë dhënë letërsinë tonë, edhe të atyre që kanë qenë atë programin shkollor që si ka qenë indoktrinuar ata në shkrimtarët e periudhës socializmit, edhe më vonë do të thotë kur kemi deportu të shkrimtarët e tjerë, atëherë kam pasë se sa shumë në kanë dëmtu njëve ato plan programe shkollore dhe jam përpjek të kompensoj atë që e kam humbë atëherë dhe pse jo nuk arrihet ta i kompensimi, sepse në shkollë, në moshë të re, kur të lexosh gjëra dhe të informosh, është krejt ndryshe, se sa ti lexosh në një moshë më të vjetër. Megjithatë, po them që unë jam më tepër e orientuar nga autorët e huaj, për shembull është Kundera, njëri nga ata që e lexoj disa herë, them të drejtën, i lexoj dhe i rilexoj veprat e tij dhe gjithmonë me një laps duke nënvizuar sepse parathënjet. Po i shijon ato edhe të tërheq me veten atë filozofinë e tij të jetës, është i magnetshëm. Pastaj është edhe Nikos Kazantzakis. Është një autor grek që me të njëjtin interesim unë e lexoj edhe e rilexoj, sepse kam dëshirë gjithmonë t'i kthejmë, t'a shijoj edhe një herë dhe t'i shoh edhe ato që më kanë ikur në leximin e parë ose dytë. Mos flasim për klasikët e letërsisë, qoftë letërsisë ruse, angleze, franceze, si Tolstoi. Madje këto ditë isha duke u marrë pikrisht me një analizë që i ka bërë Harold Bloomi, një vepre të Tolstoit që te ne nuk është më e njohur, është Haxhi Murat, por ai e bën një analizë të jashtëzakonshme për atë vepër. Pastaj i kemi Dickensin, kemi Balzacun, Dostojevskin, andaj thjesht të ke aq shumë çfarë të lexosh në letërsitë të huaj dhe mendoj që duke i lexuar tani mund ta shohim edhe më mirë se çfarë na mungon neve si një letërsi e re e një populli të lashtë, sepse është ky paradoksi që neve na ndjek, jemi një popull shumë i lashtë, po e kemi një letërsi shumë të re. Edhe mendoj që ne duke i lexuar ata mund të dalim nga ato ajo mendësia provinciale e kufizuar e ambientit tonë, du të shohim që më tepër du të japim hapësirë, prirje, atyre ndjesive, atyre preokupime universalet njerëzimit, ju etnive, të grupeve të caktuara, po qoftë edhe përmes asaj historie që neve në ka përcjell historikisht, që në kanë ato fati paksa tragjik, mund të kthejmë për dhënë një mesazhe universale për njerëzimin. Ashtu e shfrytëzojnë kudo në botë krijuesit. Mendoj, do të thotë është një lloj sugjerimi që të lexojnë sa më shumë letërsi të huaj, e di që shumë kush do të më kundërshtoj për këtë, por edhe t'i kthehen atyre autorëve që kanë që po arrinë dhe tash kemi mjaft autorë të ri që po i kalojnë kufit kombëtare dhe që po arrinë me veprat e tyre që të bëhen të njohur edhe në botë dhe pikrisht po arrinë me ato që janë disa përvojat tonat,
thotë duke ndoshta edhe personale, po, edhe personale, edhe si kolektivitet, po arrin, por gjithmonë duke i shprehur në ato mënyrat sa më të sinqerta, sa më korrekte. Nuk ka nevojë autorit të përpiqet të tregohet ai që nuk është, sepse lexuesi e nuhat atë mos sinqeritetin e autorit edhe më ndodh shpesh me autor tanë, sidomos me disa që më them janë ma filestar në këtë fush, ajo vrehet, ajo që nuk është e natyrshme, nuk është e jonja, të në thotë, ti është mirë të paraqitesh ai që je, të jesh vetë, ja. Ai sinqeritet ju bën përshtypje edhe të tjerëve. Pa tjetër. Po, para se të themi se çka duhet lexojmë, ne duhet, si po e shoh unë, si është puna tek ne aktualisht, më mirë është të japim rëndësi asaj që duhet lexojmë. Sepse më tepër është ajo dilema, apo lexohet mjaft, a nuk po lexohet, se sa çka të lexohet. Se tek e fundit edhe nëse lexojnë një literaturë jo, që do thotë që nuk është nga më elitarja, më e zgjedhura. Pra, lexim është ai. Për shembull, më kujtohet ka është një studius tashmë ka ndruar jetë, Cveta Todorov, që thotë në një rast ka një libër letërsia në rrezik. Dhe aty thotë që ka pas shumë kritika për këtë autorën e Harry Potterit, J.K. Rowling. Po. Edhe, thot, ka pas shumë kritika pse atë imaginat, pse ju ofrona si gjëra a fëmijëve, një botë shumë magjike, shumë fantastike, po. Po, thot, me gjithat, Harry Potteri i ka rritë që t'i kthej miliona lexues të rinë letërsisë librit. Dhe në thotë kanë fillu me atë libër, po pasaj kanë kalu në libra tjerë. Dhe në thotë të ne më tepër është rëndësishme, ne si shoqëri të vetë diesohemi që duhet lexuar, që as televizioni, as interneti, as një medium tjetër nuk arrin ta furnizoj njeriun me aq informacion, njohuri, ndjesi, se sa që arrin të avaj këtë libri. E vërtet. Kjo nuk dihet e ne. Shpesh të thonë, të rinjt nuk po lexojnë. A kjo është të thuja se fjala e pare, gjithve të rinjt në nxënësit nuk po lexojnë. Po unë e di që nuk lexojnë as prindët e tyre. Edhe aty ku prindi nuk lexojnë, ka shumë shtirë t'i thëtë fëmijës pëse nuk po leca. E vërtet. Edhe është absurde të pritet nga i fëmi që t'lecoj dërisa prindi nuk leca. Kur asë njëherë nuk e ka përqafuar botën e librit brenda ambientit familjarë. E pra, dhe nuk kryot janë, bëhet një shtëpit, bëhet atila që deri në detajet më të vogla regulohen gjërat e tjera, po askush nuk e bën një këndë të librit, bibliotekës, do të krijojë një ambient pa jetë, pa shpirt, ku objektet e kanë rolin kryesor, nuk e ka librin, ajo dia që është shtresun kulturën tonë dhe të përbatshme, por e kanë murët, orendit, e këto të. Pa tjetër. Mund themi, dekoret kanë mbyllur sytë njeriut, por ndoshta një këndë libri do tjetë kënë një rekomandim, jo vetëm që është mirë për syrin e njeriut, por letë ndikoj mirë edhe për fëmijët dhe të vegjlit e familjes. Kështu që çdo familje shqiptare, jo vetëm shqiptare, por çdo familje që jehon dhe buron duhet të ketë një këndë të librit, aty ku të ketë një huri, mund themi, fillestar dhe bazike ndoshta. Dalim edhe tek klubi dhe rada, tek aktivitetet mund themi që janë bajtur, pritet të mbahen, a mund të na shpalosni më shumë detaje? Por ne sa po e kemi përfunduar këtë kolonin letrare, Muzat e Jezercit, që ka zgjatë 3 ditë, ishte kjo edicioni 7 me radhë. Zakonisht e kemi mbajtur në Korrik, po kësa herë e mbajtëm në prill dhe duket se ishte më mirë. Kjo ndodhi për shkak që Ministria na e mbështeti në thirrjen e dytë publike dhe u bë vonë pastaj derisa të mbahet në dhjetor ishte pa kuptim dhe e lanë për këtë periudhë.
doli që të jetë më mirë, sepse njerëzit nuk kishin obligime, zakonisht u qëllojnë pushimet në atë kohë dhe nuk mund të vinë, dhe të kësaj herë erdhëm të gjithë ata që ne i patëm ftuar, dhe ishte një nga edicionet që është vlerësuar më së shumti në krasi me herat e tjera. Gjithmonë ata e ndarë të knaqën, misafirët tanë, mirë po kësa here ka qenë diçka shumë atë për sësa herat e kaluara. Po tash ishin ato përshtypjet e tyre, krijuesve, sepse kishte krijues nga të qita vendet të Kosovës, nga Shqipëria, nga Macedonia, dhe si thush, të gjithë kishin atë pikën e përbashkët që krijuesit kanë nevojë të rrinë me njëri tjetrin, edhe të njihen përveç veprës, njihen edhe si njerëz me njëri tjetrin. Sepse ne jemi një shoqëri që kemi prirje të krijojmë paragjykime për tjetrin. Po, pa tjetër. Edhe shpesh pa u njohur, e krijojmë ndoshta një përshtypje që nuk është reale. Stereotipet ndoshta. Kur po takohen, kur po rrinë bashkë, po kanë kohë edhe të bisedojnë, po i dëgjojnë edhe krijimet e njëri tjetrit, se nuk është se lexohen shumë mes tyre. Në mes vete. Edhe aty tash kemi përvojë nga edicionet e kaluara që kanë lindur disa miqësi edhe kanë lindur disa lidhje që kanë sjellë vepra të tjera shumë të mira ose aktivitete ose gjithçka duke u nisur pikërisht nga kjo koloni. Mjaft unike, besoj. Do të thotë se aktualisht e ne në atë aktivitetet letrare dominojnë këto çmimet, festivalet me çmime, ku ndodhet çmimi i parë, i dytë, i tretë për poezi ose për prozë, zgjidhja e librit më të mirë, po këto tash kanë filluar të bëhen edhe po i rritohen krijuesit, sepse aty po ka ndonjëherë edhe lidhje që po deportojnë, do të thotë, nuk po zgjidhet gjithmonë më i mirë ose si po mendojnë këta që nuk po zgjidhet, nuk e di është gjithmonë ashtu. Do të thotë, ne duhet të kalojmë në diçka tjetër. Ti lëm ato çmimet, nuk është me rëndësi tash ai ka kriju ai poezinë më të mirë a ky tjetri. Rëndësia është çka po japim njëri tjetrit. E vërtet. Çka po nxjerrim nga ato takime, nga ai buxhet që është i shtetit ton dhe për çka po e kanalizojmë, ka po orientojmë atë aktivitet, çka na sjell mas pasi të përfundon aktiviteti, a na sjell atë urrejtjen pse ati ju dha çmime jo mua ose pse kti ati tjetrit jo, apo po na sjell një përshtypje të mirë që do të na frymëzoj të shkruajmë diçka ndryshe që qoftë dhe që ishte një krijues nga Shqipëria që e bëri një cikël poetik pikërisht për muzat, ose ata tjerë që shkruan disa kujtime që ato do të mbesin si diçka e bukur, edhe ata që nuk kanë qenë aty sigurisht do ta përjetojnë diçka nga ajo magjia që i kanë motivuar ata të shkruajnë. Ky do të thotë ishte një aktivitet, por pikërisht ne kur e arritëm temat knatësin që arritëm ta përfundojmë me sukses këtë koloni, pas dy ditësh dolën rezultatet e mbështetjes në thirrjen publike nga Drejtoria e Kulturës dhe po pse aty kishim një mbështetje thuajse minimale, që do të thotë që jo vetëm nuk na mbërrin të realizojmë ato aktivitetet që i kemi tradicionale, panairin e librit dhe orën e astritit, por se të tjera asë që mund planifikojmë, po edhe njërin për tyre është vështirë ta kompletojmë me ato mjete. Tash, unë e kuptoj, mund tjetë edhe komuna dhe Drejtoria e Kulturës në ndër një situatë që e ka të vështirë të siguroj mjetet e duhura, por vërtet për momentin nuk kam ide se çfarë do të bëjmë. Nuk kam ide. Jemi duke pritë ndonjë rezultat nga Ministria e Kulturës, ku kemi apliku si individ, dhe ndoshta ndonjë ndim prej tyre
do të mund të na ringjall për pjesën tjetër të vitit, përndryshe do të mbetemi me këtë aktivitet që e realizuam mirë. Do të thotë, këtu janë, kjo është situata aktuale e klubit. Kështu që besoj që do bëhet mirë. Po, edhe shpresë. Pa tjetër me optimizmin që klubi dhe Rada pa tjetër që meriton në ndoshta gjithë jehimin e bukur edhe jehonën që ka brenda. Kështu që në një forma apo në një tjetërën edhe bashkëqytetarët e duan dhe e vlerësojnë. Kështu që kjo është mund të themi ndoshta i vlerësimi më i madh për juve si mund të themi organizatë ndoshta. Po, pikrisht, por ne kemi një lloj edhe një lloj përgjegjësie që ne jemi i vetmi klub letrar brenda qytetit, kështu që sepse përderisa kemi klube sportive, kemi klube të muzikës, çka dijon të artit të pamor, ndryshme për letërsi jemi vetëm ne, edhe është një klub i lashtë, do të që funksionon që nga viti i vjetër, jo i lashtë, të nga viti 1970 dhe e kemi pak edhe atë përgjegjësin që t'i ruajmë vlerat e ti dhe të vazhdoj të funksionoj ky klub. Po, sigurisht, edhe kjo situatë do të i kalohet, sigur të tjera. Është kaluese, besojmë shumë. Po, ne përndryshe kishim në plan edhe që të angazhojmë tash edhe prej shkollave sërish, sepse kemi pasur edhe sektorin e trive, por aktualisht ka pushuar aktiviteti i tij për shkak që shumica prej atyre që kanë qenë anëtarë dhe aktiv, ata kanë shkuar në studime, do të thotë, janë larguar në një farë mënyrë nga qyteti dhe tash ne do të kërkojmë në për shkolla ata që kanë do të prirje për të shkruar, po dhe që lezojnë dhe do të bëjmë një klub të të rinjve edhe do të vazhdojmë me ato aktivitetet që kemi pasur më herët, si oda e librit që ka qenë. Pa tjetër. Prej tyre, që mendoj që duhet të mbështetur si aktivitet, sepse është një prej atyre përpjekjeve që thash që duhet të nxisim të tjerët që të lexojnë. E ky aktivitet e ka këtë. Gjitha mund të themi aktivitetet brenda klubit dhe Rada kanë gjallur ndjenjën e bukur për të shkruar, edhe për të vazhduar të shkruajmë, nga që në një formë apo në një tjetërën, kjo është edhe ideja e klubit që të vazhdohet, të vlerësohet libri edhe shkrimet që bëhen brenda klubit. Po, edhe të ofrohet ajo letërsia elitare, ato vlerat e mirëfillta letrare t'ju prezentohen qytetarëve tanë. Prandaj edhe thrasim shpesh krijues, për të qenë më afër, takime, si kishim tash afër, kishim Agapolon, një nga autorët tanë të rinjë që është duke pasur sukses të jashtëzakonshëm jashtë vendit tonë dhe kështu planifikojmë të kemi edhe një safirë të tjerë. Ne punojmë, nuk e kemi probleme, edhe pa ndërri motivim materiale, ajo nuk është problem fare për neve si klub, sepse gjithmonë kështu ato aktivitetet i kemi bërë, mirë po kur është puna që duhet kemi edhe mysafirë të tjerë, ose di janë disa angazhime që duhet pa tjetër të kesh edhe atë implikime financiare, ato nuk mund të i kalohen lehtë. Prandaj edhe e përmenda këtë punën që kam frikë që vetëm ky panajiri i librit këtë vetë është vështirë të realizohet, po presim, do të shohim dhe sigurisht do të njoftojmë edhe pse botuesit që vijnë nga Kosova, nga të gjitha viset edhe nga Shqipëria, janë të jetë të knaqër me mënyrën se si organizohet panajiri i librit në Ferizaj dhe ata thonë që ka shumë të interesuar për lexim. Më shumë se në çdo qytet tjetër të Kosovës, natyrisht përveç Prishtinës si kryeqendër, thonë që më së shumti ka të interesuar në Ferizaj. Kështu që është një patjetër. E nderuar, faleminderit shumë që pranuat ftesën edhe bashkëbisedimi ishte më se kënaqësi, por para se ta mbyllim, dua një mesazh nga ju për të gjithë të rinjët që na ndjekin, se sa duhet të vazhdojnë të lexojnë, jo vetëm për të rinjët, por edhe për prindrit, por ndoshta edhe për të gjithë ata që na ndjekin që
të njohin më mirë vlerën e librit. Po, në një farë mënyre, sikur mesazhi e përqoj tërë bisedën tonë. Pa tjetër. Sepse nuk mund t'i shmangem asaj, edhe e them do shta dhe e te proj duke e thënë, sepse e them edhe në ndeja miqësore me njerëz, në takimet përditshme, e theksoj vazhdimisht këtë nevojën e të lexuarit. Sikur më dhimë se nga njëherë njerëzit që pse nuk i kanë zbuluar edhe atë knaqësi të jetës që ta jepë libri, njohja me mendimet e njerëzve që kanë jetuar në një kohë, po që dhe të tjere që jetojnë tani, që ta bënë atë mundësin të udhëtosh në për botë, të udhëtosh në për brendësin e njerëzve të mdhej, të hysh në atë laboratorin e tyre krijues, ta njohësh jetën më ndryshe, ta shohësh nga perspektivat e ndryshme, jo vetëm nga ajo që ne e shohim, më thotë jeta mund shihet nga miliona e miliona këndvështrime, aqë sa ka njerëz, po tash kur e shikon nga një këndvështrimi njeriu që ka një aftësi ta nxjerr atë botën e brendshme, ato ndjesitë më të strëhulluara dhe t'i ofron atë mënyrë, ajo është një mrekulli e veçantë. Prandaj një mesazh i thjeshtë. Patjetër. Lexoni edhe mësoni të bleni libra, t'i adhuroni fëmijëve atë dashurinë për ta bërë një bibliotekë të bukur në çdo shtëpi, sepse shtëpia që ka libra ka më shumë jetë, ka më shumë shpirt brenda saj. Ishte nderë dhe knaci, besoj që ka qenë knaci të dëgjojnë edhe bashkëbisedimin tonë të gjitha ta që në ndjekin, faleminderit. Shpesoj shumë, apo unë që nuk e kam të pruar dikun ato mesazhet e mija dhe të falenderoj shumë, Rutina, për këtë pun të mrekullueshme që po e bënë. Faleminderit shumë, është nderë. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme, bashkë miru pafshim në të hënat e ardhshme.